Kosova për herë të parë po bëhet pjesë e platformës e-twinning, platform online, e cila i mëdëson vendit ton, bashkëpunim me shkollat e më shumë se 20 shteteve. Kështu bëri të ditur ministri i arsimit Arbëria Nagafsi në një konferencë për medje. Ajo tha se përmes këtij projekti bëhet promovimi i mësimit të bazuar në projekte dhe qytetarinë digjitale, duke mundësuar të zhvillohen aftësi digjitale në gjeneratat e reja. Këtë vit jemi bashkuar komunitetit të e-training, platform kjo online, që letësan bashkëpunimin e mësuzve, nëzënzve dhe stafit të shkollave nga vendet e ndryshme dhe Kosova, për herë parë po bëhet pjesë e platformës më shumë se 20 shteteve, të cila tashmë kanë qasje edhe në mundësit e bashkëpunimit, por edhe në fond. Ky projekt po realizohet në bashkëpunim me programin e BE-s në Kosovë Erasmus Plus dhe Ministrinë e Arsimit, që në fokus kanë ndihmën e shkollave para universitarë. E-twinning ofron një platformë digjitale për stafin mësimdhënësit, kujdestarët, bibliotekistët dhe gjithë profesionistët e shkollave të Kosovës për të bashkëpunuar me shkollat të tjera të shteteve evropiane për të komunikuar, zhvilluar projekte e ndarë përvojat në rrugtime, afat shkurtra e afat gjata e që do të bëhen pjesë e nësishme e një komuniteti i cili do të bëj mësim të vazhdueshëm në Evropë. Në prezantimin e këtij projekti, të pranishëm ishin edhe përfaqësues të departamenteve komunale të arsimit.